Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirëshërdhë. Po si jeni ora? Mirëmëngjesi, si u zgjuat sot? Mirë, mirë u zgjuat. Është vetëm mos jam merr. Ne po presim. Kam hëngër ato ja pra këtë ditë në mëngjes, jam në një formë të shkëlqyer. Nuk e di se ja pra ku do bëni namin ditën e rrit. Pas kam dekur op për pak ja pra. Bëra nga ty. Po pra, të bëra nga unë. Jo, për mua ishte surprizuese se unë thjesht i bëra, nuk e di se kishte këtë impakt. Por më shumë impakt pati ajo që bët ju. Ta bëmë. Po, dhe më thonë, impakti mi ma ishte dhe fakti që ne të dollim pak si keqë. Ti akoma si ke kërkuar falje. Romina. Më unë i kërkova falje dhe publik. Ne dollim pak si keqë dje, jo falje është shpirtërore, falje është shpirtërore. Ti falje dhe pa pik turp i hëngre ja prak. I hëngre. I hëngre dhe unë gopa dhe të bua prap, bora. Ska e mbyllën për këtë sezon. Të fillojmë dhe një herë tani, ta vëm prap. Jo, se kemi mbyllur, sepse... Kina te që do nësillë është dy të treshtë, duke të në kote. E, po jo, e tha jo vërtet, sepse në thash do të cilë gjethet nga Berati, ato gjethet zdo shkojnë dëmë. Jo, atere, nëse do shikosh për shumbull atë video në që kam postuar në rrjetet sociale, nuk i shkoj gjethet dëmë. I palos, i fut në qese dhe i fus në ngrirje. Sepse jam nga pogradejci dhe ne besojmë dhe bëjmë zahire për dimër, për verë. Po sa mund t'i rojnë ato në frigorifer? Sa rojnë frutat e pyllit, për shumbo, mjedra, bronica, në ngrirje? Ta me thënë, nuk besoj se kanë të njëjtën konsistencë. Ska lidhje. Me afton që nëse e nxirin qërat nga frigorifer dhe këta e kanë thënë, jo, unë për ekspertit e ushqimit, është mirë që mos i fusni sërish në ngrirje, pra. Shka, më ndodhë dhe mua të lëna i gjithë e spinashe e aty në ngrirje, kështë për bëhet sop. A, pa ja, pra ja. Edhe një herë. Po që ja. Zdikë, tani, okej, procedurat dytë e ime do tjetë të mësoj se si bëhen zahiret. Që ti do në japë është leksionet më dha jetë, kjo është pak, po e sigurët. A nuk diskutohet, gjithësësi... Atër është timi qarë, nuk ka qënë kjo misioni, më është të mësoni. Gjithësësi, unë them që tjeshtë mos i thuash, kur jo të ato që thotë, pak të në të gatimi, se aty është e sigur që... Nësë të kemi thënë jo, guptonë... Në do të si dhe ashurë, së... Qërë dëlloj gjithë, oh, jo, pëlle, mos... Po pra, ka bërë ashurë mërëm dhe stakasia. Mos mëra manë mërëm. Atër është adin ju, unë gatua e për ditë, që këshu, s'kam dërmën me ju si edhjuve, merit... Po ti bëjë zemrën ngurë tani, që përshëshin... Atere, po, do t'a bëjë zemrën ngurë, kur t'a për të biznesin tim... Po, pra, po, e pe komunikimin ti me Eugenie, ndje, të komentet, po... Po, zdieshin për kafshatën... Po, zdieshin për kafshatën, po... Jo, a jo më do mua më shumë dhe ma dha mua racionin, jo më do mua më shumë dhe ma dha mua racionin, po ti e hengre racionin tim... Jo, ti na ke thënë shumë herë që do jo silja si kë gati Gjini. E, asë që gjini, dhe unë i thash bolë ti, thash që gjini, se na kele në gjithë mund për ngrënë. Atëhere. Ta unë kam ngrënë racionin tim, dhe. Që ti jemi të qartë. Unë ju them për të anashkaluar dhe për të mbaruar bisedë. E di, pra, e di. Por nuk mendoja që do ishte kjo përbadjet i tanës që ditë dhe juve do në gjini gjitha të larë, gjithë se si. Për post të ronditjeve për jeprakët e mi, kemi pas të ronditje në Eurovizionit që ka bërnami në dinë e djeshme. Po, urime njërë Shqipëris se kaloj në gjusën finale, besa. Gjusën finale ishte? Ishte, po unë kështë pash që kaloj. E janë semifinals. Jo, semër, s'kam, baroj. Po, që ishte? Kur ishte? Në gjusën finale kalon cili do... Po, ishte automatikisht. A kalon automatikisht? Po, tani unë të komentet po bazonë. Ishte automatikisht festivalin, je në gjysën finale. Më pas ti ja kalon në finale apo jo, po ne faktisht nuk kaluam do të. Po janë këto vëndet, janë këto vëndet që në varsit të performansave të kaluar dhe vlerësimeve të kaluara, futesh automatikisht në gjysën finale, ose do t'jesh pisa audicionave se janë vëndet favorite si Franca, Italia, Anglia. Po shifja komentet dhe po lexoja që pse u skualifikua Franca, ndërkohë sa të tjerë thoshin që Franca ka kaluar direkt në finale. Si funksionon kjo? Jo, nuk skualifikua. Janë vëndet favorite të cilat në bas të performansës, në bas të viteve, në bas të eksperiences e tjerë. Do thot që komentu se kanë gjithmonë të drejtë. Në finale dhe nuk kanë përzjedhe, nuk kanë përzjedhe nga juri. Do me thonë e kam Slimane në finalën? Slimane, për ku do jetë Slimane? Bravo! Gjithsesi, gjithsesi. Ka që mund bëjmë. Do që oftë, më vjenë shumë kej që nuk arritëm do të kalonë në finale. Për te i gjithdoj gjëje në base... Në base nuk ishte kënga durë, në base... Si shikon të si profesionist të performansën e Besës? Shiko, Eurovisioni është shumë mix. Vokalisht Besa ishte
goxha më mirë se në të gjitha provat që un kam dëgjuar edhe në të gjithë turin që ajo ka bërë në Europë. Ishte shumë herë më mirë, domethënë, mendoj që ishte performanca më e mirë që Besa ka bërë në një herë në karrierën e saj, për mendimin tim. Ama në anën tjetër të medaljes është fakti që duke parë që Eurovisioni është kaq miks edhe le të themi sjell gjithmonë risi dhe risi nga ato risit që ty të ngelen në mendje dhe thua me vete që si kanë guxuar kaq shumë për të sjell këtë lloj risi. Okay. Mendoj që kënga jonë ishte brenda një kornize, e cila ishte një kornize, një videoklip. Mendon se kjo e penalizoi? Të qenit normal tashmë është penalitet. Po, po, është penalitet. Pra ti nuk përcjell diçka me këtë këngë, nuk përcjell njerësi me këtë këngë, nuk sjell diçka etnike tënde me këtë këngë. Pra ti sjell një këngë që patjetër mund të ishte një është një këngë për të gjitha playlistën. Mendoj ha vend për diskutim për fajësimin këta ande motive tek, domethënë sepse ne kemi raste të shumë shteteve tjera, por si duket të qenit totalisht korrekt dhe normal dhe me performancë të pastër dhe të qartë, do të thotë që ti nuk je tipike për të qenë në festivalin më të përfolur ndonjëherë. Jo ky se, jo ky festival, por në të gjitha kohrat është thënë, të paktën ka 5 vitet e fundit, që përflitet kaq shumë si festivali i skandaleve. Për shkak të përfaqësimit të një lloj muzike, të një lloj performance, për ekzibicion shumë i madh. Po pra, për skandalet që aty janë bërë, për kërcimet që aty janë bërë, domethënë ne kemi parë edhe këtë herë. U pam performanca që njerëzit kanë shtangur, domethënë nëse shikoja një lum komentesh, për një performancë ka qenë ajo e një riti satanik, eksorcizmi, po. Eksorcizëm dhe e një vajzë, nuk e di, kam një lloj rënqethje kur flas për atë, sepse ajo tha un jam shtrik dhe un bëj magji. Domethënë un bëj magji të zezë. Ajo ka dhënë dhe pjesë në shteti është kjo? Irlanda. Irlanda. Ja, e shohim pak, por është vetëm shumë pak. Po, shumë pak ose mjaftojmë vetëm me sepse nuk është ndonjë gjë e bukur për t'u parë. E kupton? Është shtangur. Tani ti do dali Besa para asaj, është në final. E kupton tani, domethënë, ajo është. Ky quhet art? Ky është art? Jo, jo vetëm ky quhet këngë. Do të një përgjigje Romina, po çat ti bëj që jam në emision. Ata kanë quajtur këngë, ata kanë çuar në Eurovision, ata kanë pranuar që në Eurovision, në vendin ku të gjithë syt janë aty dhe vëmendja është aty, të bëhet kjo performancë e tillë me yllin e Davidit, me performancë si një djallushk, siç e thotë edhe ajo. Unë jam një djallushk që duket komplet si rit satanik. Po pra, është një rit, domethënë ajo ka mësuar të bëjë edhe gestet tipike të një riti satanik dhe ajo thotë që nëse un kam një gjë favor në personin tim, është që unë di të flasë si shtrig, di të flasë me zërin e një zombi. Dhe ajo në intervist, për para performances, ka folur si një zombi. Si flet një zombi, bo? Me atë zërin pak të qerë, pak të shturur, pak do me thënë, një zë shumë i shëmtuar për të dëgjuar, dhe shumë i frikshëm. Ideja është që Eurovisioni për mendimin tim të shmë për i kalon në kufit e normales. Vjet ishte për të mbyllur, o thamë. Ne na bën namin për një veshje të Ronelës, më, që është kjo? Jo, jo. Luajnë me shumë standarde. Ajo e Ronelës, po, ajo është luajnë me shumë standarde, pa tjetër, se ajo e Ronelës është që Ronela u penalizua për faktin se është gjithmonë shprehja që është në fillim të Eurovisionit, që Eurovisioni është në shërbim dhe në edukim të plot të familjes. Shumë edukuese kjo. Në shërbim dhe edukim të plot të familjes. Pra kjo është shprehja që del në fillim të Eurovisionit dhe gjithmonë ata mundohen që të jenë politikisht korrekt përse i përket kësaj shprehje. Por më pas rrugës ndodh ajo që ndodh. Pra se si edukohet familja dhe se si ne japim ato. Po, e heqim fare nga ledet se është tjetër gjë. Gjithsesi, kjo është një performancë për mua që ata nuk e kanë diskutuar fare që tjetë pjesë, madje e kanë përkrahur që tjetë pjesë, sepse i duhen këto lloj ekzibicionesh. Po si ka mundësi më se është po i duhen këto lloj. Është shëmtuar mor zotëri. I duhen, tani, nuk duan t'ia din. Ka pasur edhe performanca të tjera që kanë guxuar me veshje. Po është tjetër gjë, është tjetër gjë guximi dhe është tjetër gjë që balerinët aty kanë dalë një lloj promovimi i riteve satanike, kështu që tani po del
le të themi Eurovisioni, po hap dyert e reja drejt, le të themi, drejt të treguarit të çdo gjë që ti ke në mendje në skenë. Pra po të përkrahas çdo gjë që ti ke në mendje për ta përcjellë në skenë, pa filtra, për të kujtuar, për të cilët kanë qenë, kanë mbështetur të gjithë këtë përfaqësimin që i ka bërë këngëtarja. Në shtet nuk e di, në shtetin e tyre nuk e di, ama në Eurovision, përderisa ka kaluar në finale, domethënë ka kaluar në lupën e publikut dhe të juristë profesionistë. Edhe mos u habit që mund të jetë edhe në 10 për shembull. Por unë kam hasë mos e fitoj fare. Ja. Njështë si duket po shkën drejt, fituar, po orientohen drejt këtyre gjërave. Jo, për ta fituar ka shumë politikë në mes, unë mendoj që orë, vetë të vitë duhet jip, në Zvicrës edhe Francës. Vërtet, Franca është e fantastike. Franca, por vetëm mua ma jep të ndjesin e të ndjerit kesh kjo kënga, vetëm ka është të kojnë, po ta shikoj të gjithën. Ishte një tmerr i madh. Duket si kur po shifje një film horror me... Është, po, edhe ajo është më te përse sa një film. Falë, kush e ka gjuar këngën, kur shifte ato pamje. Asë një fragment nuk registrova dot. Por që, si që thej që kanë guxuar, ka pasur performanca shumë të guximshme. Dhe Eurovision një është mbajtë performanca të guximshme. Aman, deri madje, deri në lakurisia, sepse kemi parë performanca që janë munduar që këngëtarët të mbulohen para, të mbajnë pozicion e këmbës, pjesën pas të totalisht të zbuluar, çunat të cilët kanë dalë në performancë me të brëndshme shumë të vogla, gati inekzistente, që kështu, unë mendoj që kjo quhet guxim dhe pastaj është pjesë e performancës, nuk e di. Por që të qosh ti në Eurovision dhe ta përfaqësosh dhe të dalësh ti masivisht me performanse të tilla satanike, që është thënë fakt, nuk është se e themi ne, por që është thënë në rjet, kjo ka bërë një lloj buje. Tani, nëse do të shkohet drejt asaj gjë që është thënë vitet e fundit, drejt një mbylljeje, sepse është kërkuar që Eurovisioni për një periudhë të bëjë një pauzë, është të bëjë një rifreskim të materialeve që aty shkojnë. Është vështirë për ta bërë këtë në fakt, Eurovisioni ka financime politike edhe nga grupet të ndryshme shoqërore shumë të mëdha, të cilat është shumë e vështirë që ta lënë Eurovisionin që të mbyllet, madje mendoj që është thuajse e pamundur. Gjithsesi mendoj që lupën duhet ta kthejmë nga vetja. Po. Dhe mendoj që në festivalin e këtij viti, nëse ne do kishim bërë, le të themi, habi ose nëse ne do kishim shansin për të lënë një e themi një grimcë më shumë se çdo dham, do ishte më mirë Mali se sa po. Na, pra në kufi, në kufit e një Eurovisioni që ne po shohim çuditëra, do ishte më mirë Mali se sa Besa, sepse Mali të paktën kishte një këngë që ti se kuptoje se çfarë ndodhte, ama ti kishte një person që në skenë ishte totalisht i çlirë në botën e vet. Avantgard. Se po mundojmë të kujtoj tekstin. Po, nuk e kujton dot. Po, thjesht, unë bëj më malin. Është nona jem, ja tani më ndihmo pak. Jo, kjo është tjetër. Jo, është tjetër. Po, përsëri është nona e dijes, është tjetër kjo. Ka të duk të mërë zë. Luan Dyrmishi. Unë këtë, do më thënë, imaginoni ku shkonde ekstremiteti im. Në performatë përsëritje e të këngës që përsëritja është në dijes, po ai që dinte këndonte dhe latinisht, edhe ai. Pra, dhe mendova kjo është një këngë që mund të përfaqësonte, mendova unë. Dhe në listat e këngëve të këtij viti, Luan Dyrmishi përse i përket gjithmonë pole positionave që bëjnë Eurovisioni, se Eurovisioni gjithmonë bën këto lloj sondazhesh. Luan Dyrmishi ishte i dyti. A pra? Dhe kishte rasti dilte edhe i pari. Unë kam qenë pjesë e jurist për këto gjërat që janë kështu. Pa shumë që pëse gjithë e cingë shtu e rëvizionit të doktej. Doktori si, kam shumë pjesë e juristë dhe prandaj vlerësova një... Ke qënë me profesor shtëtim kushtët, dhe tha kualifikohet, tha mali me borë. Ha, që nga kujtove. Po nëjse. Peter Pan. Një video nga këto tonat. E bëndot Luizin e? Si mërës. Por a i bënë me flok, i në gjithë shumë, në ekstejshë. Pa e pra ka lezë. Êshtë me veçanda koma. A i pra, e kuptum. Êshtë një ide më shumë për të dhe në këtyre tanëve. Që ja shikoni se bënë edhe këshu. Vetëm kuaj më bikok më zbënë. Një portret dhe ca ekstenjë. Të në Shqipërit, po ti kështë e berberit, ti thuash me bëjnë gjithë që diqë me këtu dhe flokët. Cila që dhja me madhe që do të bënë të ty? Shofim titit. Jo, unë më dojë... Ska portret dhe bënë. Jo, moj, unë më dojë, po t'i vinë të baluke, do ishtë ndryshimi madhë. Jo, t'i vinë të një ekstation nga ato që vijen këtu si kinezët. A, ja, po s'ka gjë... Një mikrofon me stativ. Zemra ime, ato bedhe, unë shkoj, i presë dërisës bishtën dhe e vendosë... Dhe e në gjistim. Rejt.
Po, dhe dalë si tongë pojat e shkima të pandamin. Vazhdojmë në shopim. Në zëtë. Çmimet maramendaset VIP-at paguan për të marrë pjesë në Met Gala. I lexova në fakt ti edhe ishin jo maramendse, po nuk e di domethënë. Nuk i kanë kështu këto me clearing. Atëherë. Veshjet. Pak njerëz kanë marrë ftesë, por bileta ka qenë 75.000 dollar. Bileta për të qenë pjesë. Ka kushtuar 75.000 dollar, krahasuar me 50.000 dollar që ishte një vit më përpara. E arritur inflacioni, kara euro. Ti ishte 25.000 euro, 75.000 dollar. Shmimi i tavolinave, për të qenë në një tavolin, kushtonte 350.000 dollar. Pra, ti blen 75.000 dollar një bilet dhe më pas 350.000 dollar duan që ti jesh në një tavolinë. A nuk përfshihet, nuk ishte nga ato që paguaj biletën dhe kej pije falas. A vash me Romina, a vash. Përse këtë pasë në një aperitiv. Dhe, pjesa e veshjes për se cilin mund të ketë kushtuar nga 500 deri në 1 milion dollar përsa i përket totalit të veshjes edhe fotove edhe gjithë sesioneve të tjera. Më të shtrenjtin kush e kishte nga vajzat, sigurisht që vajzat. Kjo nuk ka dalë. S'ka dalë, ëh? Jo. Nuk është akoma, por dyshohet për Jennifer Lopez. Sa do thoja, po, xhelos, ishte fustani me, po, me 800 orë pune, çdo gjë me dorë e vendosur, rruazat, kështu që. Ora, shikoj, ajo e ka paguar? Po nuk funksionon me storja ne. Po si më rrezikon me vetëm ne nuk paguajmë. Jo më marr nga brende duhet ta veshin atë. E, po nuk shkojmë pra ndaj nuk shkojmë në shqiptarit me t'gala. A, ne? Na ta lefta! Ta ka një zonë. Dojja i gjore, i po s'po e dhemë se i mani, mani, mani! Se, a di që shqiptarit? Do thosë atë më nga pas. Jo, do thosë atë që thash dje, po s'po e dhemë. Po jo, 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 jo. Po, DJ Loja këtu për shumë në Shqipëri, i qëjnë asaj mishtja, mushin tavolinë, kështu të i thonë, nga bëjë story. Jo, është tjetër, imaginojë sa do të apaguan nëse do priste. Jo, më duke që ajo nuk konsumon mish, më së nga të rëkshu gjerë. Konsumon mish? Po, që rëndë si ka, i qëjmë domate, shqiptare. Pas ka shfutuar nga karma, Jennifer Lopez. E ke pashë nuk e ndjek më karma? Se ndjek më karma. Po, ka rënë rahat. E ndjek vetëm Beni. Ai, Beni, shumë i lodhër është bërë këto kohë të fundë. Të është bërë të levë. Ka rënë shumë. Ua, titull për mua. Po, tre arsye pse duhet të mbani bim në shtëpi. Sepse kujt do t'i flasim nëse si flasim bimve? Tani, tre arsye të mi jep ti dhe pas të t'i japun. E para një herë për ju që s'keni lidhje shpirtërore me bimët, është që keni dekor shumë bukur në shtëpi, pastronarin pa tjetër, edhe të mbush shpirtërisht e treta për gjithë ata që adhurojnë lulet. Ke ca miqë aty në shtëpi. Te dekori e gjete. Po pa tjetër. Po që ka dhe kjo tjetra, pra ndaj fleke mirë ti. Po pra. Ju ndihmon, dini më mirë, thot. Po. Pra ndaj flet topti. Po unë si mbajtë dhoma. Si mbajtë dhoma, apo atërë bika këtë titulli? Jo. Pse si mbajtë dhoma? Më falë, pse mos bira e shëtë Romina dhe bjerë titulli, po shkenca e ka gabi. Bjerit, shkenca e ka gabi. Se duhet e kishin siel. Lullet nëse mbajtë, në gjumit janë të dëmshme, sepse në atën, qëfar ndodhë? Mësojnë biologikë. Isin oksigen dhe nëzjerin dioksit karboni, o zdo sa vite kam të gjumë. E mbujlej, biologi, non të qenë nësumë probleme. Më falë, po këtë asë në jetë në bërdishme se ke të gjuar të pak. Qëfar është kjo? Ma të regonë, ima pra dili në temë. Mu se po e thash. Se të di gjova se po mirë. O, sa mirë. Beve njërë. Po mirë është gjamë e Rominën. Qëfar ndonë me bimë të gjatë natës? Nuk e di, ma thuaj. Të thash, nuk e di. I don't know. Ma thoni pra. Te dhe majote, ke bimë në shpi? Kuj mbani kina lullet? Ska mbimë në shpi. Gjithë bimët e andej nga guzhina. Andej flejmë gjithë me. Opa, aty nga ze gjumit gjithë. Pra ndaj që nga kështu. Të thomë aji. Të kam ngu oksigeni. Sepse oksigenin të kanë marë lullet. Ma kanë marë. Të kanë dhënë dioksid karboni. Jo, pa jam një si mbytur të ko. Vazdonë, jo, thot, du ngella duke atër. Jam opresor. Jam si mbytur këto ko.
Po tash ja vura fajin cigares, po ti. E more, po. Po po po. Le të themi një lloj tymi cigare ndjerrët e. Nëse na lexo rregullin e tretë. Rregulli i tretë ju ndihmon të rrisni aftësinë të mësuarit. Prandaj s'kam mësuar unë se si kam të bëj. Po, të bën ti studiosh pra. Po. Ja të studiosh ti më shumë, të rrit ty produktivitetin. Dhe prandaj erit i nguzhin që pretendon të të rrisi. Shohë qinesër ti mua me bazë me vete. Ajo e madhja, është një shpatore, shpatore me vete. Dhe që pak, vetëm kaktus më smerë me vete. Jo, kaktus nuk më mban, as hithras më mban. Pse? Ja, ja. Hithrat nuk i mbajmë si lule, zakonisht. Përvlojnë ato, përvlojnë hithrat. Bim, lule, bim, dio, në smarë vesh, kur smarë vesh, smarë vesh. Zakonisht nuk i mbajmë në shtupi, kështu për dekor, hithrat. Mund t'i kisha të reguar historisë shqiptare me hithrat. Ha, për shumë, usje hithra dhe i bie, këtë disje për romatizm. Po, po. E kena provu në të shpatu. Se pas ke vuj nga aromatizma. Vuj nga aromatizma, që të rëmë tjesh. Qa 13 më para. Si qafëm? Mirë ke sot? Oh, qafëm, mirë, mirë. Oh, se këtua që ka një qafë. Më duke dje si tamam si në për filma. Atë po i thonë. Video jote. O, asta virale është bërë ajo video. Ervin që anë a bërë. Ervin ju nda marë bashkëpuntor të klipi radhës dhe i të ma thuj qafë në klip, pa pa o këshu, të eci klipi pa. Fragmentin e parë, pra, që ti kapësh një erëgjës që sekundën e parë. Sa herë vjen Ervin i ku viral, në? Të të japë një sugjerim? Jo. Jo, më nuk është ashtë kejgjës. Sa duket, ka marrë frikë, se dhe ti ke dalë kundër këto kohë. Në ka dalë kundër, e po, që më bënë. Jo, nuk është ajë shkesh. Jo, po unë, thjesht nuk harroj atë gjë që the ti atëherë, që u tregove më smirnjohës, pa nejse s'ka. Kur më e thash, çfarë thash, unë s'mbaj mend çfarë thash dje. Gjithsesi, po thoja, për shumë në klipin tënd, merë Ervinin ti që të rrutullon kokën të putë qafën, dhe me thënë, dhe kemi Luciano Bardin, cili thot që nëse ti kërcet qafën është mirë ose s'është mirë, të japi këshilla mjekësore, dhe se si ndikon kjo gjëja tek lëngu i kockave që kemi, dhe pasë të marim dhe ishtë një dankshin që ta shpjegët gjithën këtë gjënë, dhe shifë ti. Dhe në fund, do të kasë për Carmen. Ua, po edhe për Carmen, dhe për 24 orë zemër, për 24 orë, klipi i Rej do ketë kaluar milionë. Rej Bezhani fit zgjohu me më të në. Në të bënë, që video. Leni i lachet, vazhdojmë. Pi i lachet quna. I lachet quna. Fotoja e fundit bën lëm shërjetin. Loredana dhe Karima i Demi prinder. Le. Të më kujtoj. Ju morë goja të mbi emri. A i dhe jemi. Jo, sepse kështë e fiksim që ta sështë e emri stak. Më kujtohej në fragment sekundi se kë po shifja në foto dhe akshalojnë rejt a ledzonde, po e ëngra rrugës e s'ndaloja do të. Zëtë, si po shëndrojt këmë vizionu, o nuk e di, nuk e, jo, nuk e shka përstektua së. Cila foto ka bërë, lëmë shërjeti. E hëngra rrugës dhe nuk e lija do të. Po pëse mu e thekson, pëse? Ja, një kolegë ishë do të mirën. Sa bugura. Bra, por në këtë rast... U mundova e shumë ta nashkaloj, ahë në kajot e tjetëri. Në këtë rast ka një gjë që hëngri mbihemi. Pra ndë, mojë të Jo. Moj bora. Aman lëri këto. Je dhe gru e martuar. Aman lëri këto se... Uaf, se s'di të plasin e gratë e martuar. Filon troket zemra. Shiko pak. Filon na buqet zemra. Shiko pak. Ka nxirë një foto. Karimi. Me një fmi në kra. Dakord. Oke. Po pra, që po themi? Ora, unë do të thaj Loredana, ju thot e gjithë Karimi. Ora, unë po theme ka nxirë Karimi foton. Po, mirë, mirë. Karimi foton me i beb në kra. Me beb? Po. Po, kanë kaluar pa dashë këtu foto me Loredanën. Tu bestra fulla. Si thuhet kjo? Prit. Ja, ta gjej unë foton direkt. Kushe kishte bebi në krah, pra qa ishte? Ai. Karimi, pra. Se na vdiqe, ta thash 6 herë. A e shqipa, në thash, pëse më fajnë? Ua. Ja. Afroheni këtu, se mos në dalin këto reklamat. Amanore, amalim, një luk gjellë. Kurse e? Në rritje follower, sash. Me kap një pak, ju lutem këtë. Aha. Në dojë një pak, ishala si fiket dhe mua si kujtim gjusit. E keme black screen, nuk duke. Ishala si në vindë në mesazhe. Po jo pra jo, ju duke, po. Ja, kjo është. Kjo është.
Kjo është foto. Mi e kujtësh, po ishte atyre pasagjerve mbrapa, pra. Oh. Po nuk ishte foto, e, po gjithë tha na që në ka bërë karimi me Loredanën, baba e mama, janë bërë... është bërë dhe Loredanën, baba. Ja, tha që baba e mama. E korrigjojnë moment. Edhe, kështu dhe me thonë. Bërë karimi mama, s'më të... Këtë dhe lukaria. Ose që kemi sot. Rrit pak doza, o rrit pak doza, po jemi shumë mirë. Në përgjithësi jemi mirë. Po, po. Mirë. Do me thënë si përfundim? Si përfundim, po shiste... Si përfundim? O, zosë, da, na përfundo. Doja ta thoja, po, ajde, titulli radhës. Si përfundim, a i ishte një beb që e kështë të qarë me porosi mozik, që të të një po. Si përfundim... Si përfundim e përfundim. Si ka ardhë radha karimit akoma. Këto shenja të qëndrojnë pranë në momentet të vështira. Dashi, gaforja dhe brici api. Ti e pritë të fshim pak lotët. Dashi qëndron afër. E te dim, momentet të vështira. Edhe gaforja dhe brici api. Atyre, ne të tregtu me një tjetër një. Po. Ne zgjidhim shenjat tona gjithmonë. Ua, ti pas te ashendentin më rakë të pika. Ashendentin, edhe shenjën primare. Këtë misht? E, pa edhe misht. A, pa një që e fogru shë ka dhe misht. Që që jemi shumë mirë, të pak të është e vërtet. Jemi njërës, jemi njërës të gjendë shumë. Po, po. Po ti që është një horoskopi? O, ua, edhe ti që nga i gjendë shumë, si ke imi? Që? Amaril të mirë se erda. Po, s'ka që dilni të ako, onë nuk është problem. Njërë se erdhe, ndërko, kujtoj njerëzi që nga i rriti satanik i Irlandës, po pjasi me që dira, po, Amarildo është kameramani, është djali që është pas kamerës. Që mos kujtojnë që po pjasi me... Nuk ka problem, neve do t'a filmojme dhe do t'a ndjerim social. Që kështu t'a dini, oke, gjithësësi. Nuk e dim se si janë ande nga regjia, vetëm Dorisën e di që është Luani. Dorisa, që a bënë o gosë në gjendë në momentet vështira, më gjithë një pas. Asë një nuk të gjendë. Po, mishë kemi një tjetërë. Edhe da, shë pra. Një aftojnë. Gjithë regjia mund tjetë momentet vështira, dy desh në këtu, pa, pikë në tjetë. Pa, pa, pa. Të regjia. Një më ikhti. Një sup, i sup. E bëmë radho, bur. E sup, e sup. Vashdoj. Ecim dhe tjetëri, wow. E kemi shumë mirë. E bëri efektin në i rriti. E premë të rësot, fundjavë? Po, 6 regula për parat që ndoshta nuk i dini. Ju në ti. Qa nuk dim për parat? Aman, aman. Është titull për ty, hajtë në e thuaj. Po, laj. Ky rrezik në datë në 1 janar gjithmonë nuk nxjerr lekë nga portofoli. Se ka përtesë të i ikin gjithë vitin. Jo, nuk nxjerr, me vërtetë, se di, jo, se këtë... Po janë mbyllur gjërat në janar, kush nxjerr lekë? Unë këtë vit e bukur ishte m'ngeli kartë brenda në bankomat, kam ikë mas festa. Për ta marrë ngela pa kartë, ngela 7 ditë. Nëjse. Nëjse, informacioni pa nevojsh. Mos jini shumë kufizuës, po ju them praj që nuk isha fare... Po pra e qarë, pa nevojsh me komplet. Mos jini shumë kufizuës me bugjetin tuaj dhe mos mundonit, ndryshonit gjitha gjerat me njëherë. Mos jini kufizuës, shpenzonit. Oh, fa mirë. Sa më shumë shpenzon, a ishë më shumë hynë. Po në këte dikim, po. Në zbatojmë. Kujdes nga metodat automatike të pagesave nga telefoni. A, po. Sa të bëjmë nëve? Me ato gjithmonë hakojnë. Ne shëshur kemi zidhë punë, shpejt e shpejt, online. Po, edhe unë këshu kam nduar, por nuk kam paguar kur online. Vërte? Po. Mua njerëm ka dole. Kam pasu shumë e ratë. Të rrimë të presë në përra. Kam e ratë, kam dalë në ato reklamët, pra. Mos. Ngrini kursimin e parave, pra. Në vënd që ti lini të gjitha në logarin tuaj rrjetëse. Bën një logari kursimi. Keni bërë një herë juve në një hapsirë kursimi në jetën tuaj? Po. Po, kam një këshu, një... E mbanë mund të atë buburë... Jo, buburecin tim, që e mbaje përkosh në zyrë. Buburecin... Êshtë një buburec ka, qarë kursimi. Po, mërte 10-50 lekshë. Po, dhe poshtë është i qarë. Si ishë kjo i qarë? Që po të qarë. E edhe të ti dhe dele? Po. Edhe thua ta marë se kjo është fati i mëra nga Por është shenjë nga lartë. Por është mbani, kursini se është shumë interesant dhe shumë lezeqme kjo, se në fund të muajt, ose të 3 muajve, ose 6 muajve, sa përsa këto në ju, duke si kur i ke marrë ato lekë, ose ato kursime qyllë, si kur ti kanë dhuruar. Po, është e vërtet. është në disi shumë interesant, e provu. E, po, ne nuk blim do të arkën, këtu është të keqë. Ja, bëj ju dhuratë, më ja. Ja, në vazhdim, nuk po them në isër e këshu gjesh, në vazhdim, nuk kam në përndime. Në kam provuar dhe në bas
dikute 6 muaj kursime me vetëm me monedha dhe vogla. Ishin mbledhur dikute afërsisht 2 milion lekë. Oh, për 2 muaje? 6 muaje. Ah, 6 muaje. 6 muaje, jo 2 muaje. A bëre bashkësh po? Pas 6 muajsh rreth 2 milion lekë. Çfarë bëre me 2 milion lekë? Ishin të tre familjarisht, unë, mami, babi që i numëronim. Si i numëronim. Po e pra, 1000 lekë të vete, 500 të vete. Duheshin çuar në bankë që na konvertoheshin, edhe duke i rregulluar. Ti ke opsionin market. Oh, ti merr marketi direkt. Merr marketi, po. Mos e çot gjithë për njëri se është kolaps, po. Kolaps, më rrëmbej. Po shqoj të pak në disa nga disa dhe ti marrë, sepse marketi ka nevoj për të shkoj shkoj. Po të shparë ndjesie ishte bora, numëroje 1.000 lekshat dhe të dilin 2 milion lek në fund. Unë nuk e njohë këtë ndjesi, fatkesisht. Se nuk e zbatove. Do na i thuash të rregullosh me shpejt lutem. Oh, jemi me shpejt. Jemi, oh, për zot, vajti vëmë. Sa herë që doni të blini diçka, numëroni deri në 10. 1, 2, 3, 4, 5. Që mos e blini. Po ajo deri në 10 kalon shumë shpejt. Po. E di pse? E çojmë deri në 100? Jo, zemra, nuk e çojmë dot. Sepse deri në 10, pam, kalon karta, është e pamundur. Është më e fortë se ne. Direkt. Po, 3 sekondë. 3 sekonda edhe deri sa të protokoll, që kështu s'bëhet. Dhe e fundit, gjithmonë kurseni 1/3 në rrogës suri. Wow, hiqeni qënë fillim muajt. Faleminderit shumë. Hiqeni qënë fillim muajt, e hiqeni qënë fillim muajt. Na ke dhe një këshill që... Jepja një mamit, moj, jepja mamit, e mo, ku ta e mamit, ku ta e japës, ta e ku. Timban mamit. Ke fillu i fëgotës, os timban mamit. Jo, shpirti, kam hapur këshu, se e kam vujt vetë kër kam shenë e vogël. Bën të gafë në jetë njëri ndo një këshu, në një dajo kur vinte nga jashtë shtetit. Tiron mami. Tiron mami. Një pjo me dhe ishte ai shikimi mamit, sa e shikon të mamit, dhe ti përfundoje pas ta, jo, nuk i dua, nuk i dua. Baj, se nuk i dua, mos me jep gjë, se ishte gjithmon shikimi mamit, që mi jep, së ka shtë duen, të se e vogël. Tjetër, kemi titu? Jo, mbaruam. Mbaruam, e shushur. Të kryen. Edhe me titu? Pa, pa. A, apo jo? Si ke bërë mirë dhe dhërat të shpiri. Francesca kapi kutinë e Pandorës, Sara Gjordeni, turp, e ditur, e parashikuar. Jo, Sara... Po vazhdojnë, Sara, se ta një kur ishtë atë zamë bësh edhe pak më ndjeshme. Nga i bardhit. Mbyllë Instagramin? Po, e mbyllë Instagramin. Po, se dhja e ka rihapur sot. Se s'na e ke sjellë si titullë. Pytë që kja do pësot. Se këtu marrin veshtu i gjë. Prej, pytë që kja se pëpësot. Bajë mund që e kam sjellë. Jo, se ke sjellë. Bajë mund. Po, mirë se kam sjellë. Të mba kam mund. Po, se e kam mërë? Ja, që baba durë. E ka hapur? Bëllaj me mbylli rreth 5 ditë po njërë. E më të këtë dirë në i followers. Nërështë mund t'i kënë bërë një report në basë. Nuk këtë pas në i problem t'il. Por që e goditi shumë, letë themi, Franceskën për zjedhin që bërë. Dhe foli shumë, tha që... Po pëse Franceska futi dhe vetën atë? E parashikuar gjera që do bënte. Dhe ka fshirë edhe këtë që ka publikuar. Nuk e kamë. Mos ka ikur me kohën, me pasis e katër orëve. Ka ikur me vjeshtën. Me erën. Koha bënd të vetën i fshinë të gjërë. Koha, ja, dhe kujti. Unë mendojnë fakt që nuk ishte e parashikuar kjo gjë. Po, jo, mërë leta. Që të nëzirë të këtë loj reshti, letim. Ajo, Francesca ka përpaskenat e veta. Ka mendimet e veta. Mendojnë që me nominimin që bëri do tjetë... do dali fituesi, do dali këj finalisti i dytë. Ajo me ndonë. Me ndonë ju që do ikja jo këtë javë? Do t'ishte legendare, nëse do i bënd të gropën vetës. Këti, isim të t'ishtë në tjene. Ajo do ishte? Presim, presim dhe shojmë. Baruan? Baruan. Ok, nice. Po mirë, s'ka përta. Mirë shumë baruan se jemi në limit të kohës me gjithë të ftuar që kemi sot. Ashtë dhe përsha e përna prejtë dhe dje ishte pa mundër për ta realizuar lidhje me skap, sepse ne e thamë që ati është një kohë dhe një periud shumë e vështirë të shme, përshka këtë rejshjeve, të përmbytjeve, të një situate, cila u dukë si kur nisi e pazakon të, pas asaj që ndodhi në Dubaj, tashmë edhe në Brazil, ati ku në fakt, si në shdo vënd tashmë duke, që gjitha ndej ka shqiptar, por sot do të lidhemi me një si përmarës Shkodran që jeton në Brazil, apo jo, dhe është Luiz Prela, i cili në tregon se si është situata në Brazil dhe në vëndin ku a jeton, në vëndin ku ka shqiptar, dhe me sa duke përfatkish numri i personave që kanë humbur jetën nga këto përmbytje vazhdon edhe rritet. Po, që kështu do të kemi pak... Edhe të zhdukurve gjithashtu, sepse ka djetra të zhdukur, kështu që do të bëjmë pasurim të situatës se si është tani dhe se nëse ka shqiptar rrethë qarë këto prekur nga gjithë këto përmbytje. Pastaj, në studio në vjen
Po, pastaj në studio do të kemi Araldo Harlicaj, në është gazetar, por ndërkohë do të kemi edhe në lidhje me Skype nga Kosova, kolegen ton gazetare, Ardiana Thaçi, e cila në fakt ka përjetuar ditët e fundit një ndër... një sulm, le të themi. Një ndër, po. Ky është një lloj tmerri që ne kemi në gazetare, sa do që në moment, ose më pas nuk na bën përshtypje, por shë... Ardiana si një gazetare e një emisioni investigativ ka marrë pjesë në ose le të themi ka qenë në misionin e saj si gazetare për të zbuluar pak më shumë rreth disa grupeve që janë ndërtuar dhe janë ngritur në jo vetëm rrjetet sociale, por në Telegram, në WhatsApp. Dhe gjithandej por që ne kemi folur edhe në studio dhe me gazetarë të tjerë, dhe së fundmi u duk se është ajo, ka qenë ajo e sulmuar, pasi numri i saj është publikuar, është dhënë shumë personave të tjerë. Po, është publikuar në një grup pornografik, le të themi, ku shpërndahen video të vajzave dhe numra telefoni. Po, komente, telefonata, domethënë mesazhe të tmerrshme, mesazhe deri në ato që bukuroshe si je sa e ke natë. Po. Domethënë Ardiana është një familjar shumë mirë, unë kam vite që e njoh. Por, si çdo gazetar tjetër, si çdo kolegi joni, që me misionet e tyre kanë zbuluar shumë çka dhe kanë denoncuar edhe raste, të qenit vetë pjesë më pas, edhe të duke të futur të tjerët në një grup të tillë që ti ke pasur synim që ta zbërtesh edhe të nxjerrësh si skandal, kjo pastaj kalon në një tjetër nivel vështirësie. E njëjta gjë që Eraldo Harlicaj ka thënë dhe ka thënë gjatë gjithë kohës që ekzistojnë edhe në Shqipëri. Po, është një grup, është diku me 120.000 ose deri në 200.000 antar, ka pas një përpjekje nga policia e Kosovës për ta mbyllur, dhe deri diku është mbyllur, por me sa duket, bëhet me një ritëm aq të shpejtë, sa këto rihapen përsëri. Se si duhet ndalohet kjo gjë dhe se si mundi ndalojnë institucionet është ende e diskutueshme, por është realisht shqetësuese sepse është një numër shumë i madh vajzash që bien viktima dhe deri në rasteve të vrasjeje sepse ne kemi për raste duke marrë shembull nga rasti që ndodhi në Durrës, të vajzës që i postoi një djalë i postoi që ishte as partneri i vet. Dhe kryesisht ndodh nga ishtë, do të thënë nga ishte dashur. Nga ata që mund të kenë pasur një histori dikur, kanë postuar video të tyre, foto intime tek ky grup dhe më pas ose në rrjetet sociale. Dhe më pas ka filluar që ti të denigrosh figurën e një gruaje, të një vajze, të nxjerrësh foto video të saj që ajo le të themi ti ka besuar momentin që ti ke pasur atë marrëdhënie. Por prandaj është kjo mos çoni foto video, mos bëni foto dhe video sepse historia ka treguar. Dhe deri diku jemi komplet pambrojtura sepse aty mjafton një foto që ti e ke lehtësisht në rrjetet sociale, Facebook, Instagram, një numër telefoni dhe mjafton vetëm kaq që të vinë 30 ose 200 manjak të marrin telefon nga mëngjesi deri në darkë edhe të të kërkojnë. Që kështu edhe Ardiana na tregon pak si e ka përjetuar gjithë situatën dhe deri ku është le të themi procedura për mbylljen ose për arrestimin e ndonjë personi. Okej, dhe më pas na vjen ai në studio që po vjen vetëm për emisionin ton. Kjo është një nga ato ngjarje. Në fakt nëse ju kujtohet Dimitri Seferis apo Sheperi si e kishte? Sheperi. Sheperi. Astrologu i njohur në Greqi i cili është shqiptar, nëse ju kujtohet deri në kaluar ajo nis për të ardhur në studio për të na parë në letra tarot për të parë këtë parashikimin mujor, por edhe për të rrëfyer historinë e tij, po ashtu ndodhi një problem dhe ai nuk erdhi dot herën e kaluar në studio, por këtë herë e kemi. Imagjino çfarë energji e kishte ai në duke e pasur në lidhje virtuale. Imagjino sot, pastaj ku mund bëj. Ama sot Romina fillon bora. Po po. Live letra dishe bora e para i shoh unë dytë. Të ti pe një. Sa rezerva pas ke pas, më burë. E aktu në gjep. Edhe djetë nge li qefi, pëse më kërciti mua Arvini dhe jo ty. Ua, ku pas këni qënë mërë, pas ka shumë qefi, dhe nëse pas kam ditë. Gjithë si, edhe në kaluar me Elinë në studio është të ishte, do të tini si bora. Po, Elina, si është gaforea për këtu. Jo, më falë, sot do të respektoj. Po përmes se do shikojmë letra tarot në pjesën e fundit të emisionit, pra të intervistës, do të flasim pak edhe për Dimitri, se kush është ta njohin pak. Po, zemër. Do historitë e Dimitri, se me këto ma gjitë e zeza, energjinë, gjetje, të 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 të
Na komentoj një që katë skinën e provizion. Po, na komentoj, po tikim të kë, po kemi dhe shef krenar mërë. E kemi dhe një tavë me salmon sot, shumë të mirë. No, pa, iku. Parë që kemi horoskopit, këthejmi pas fakt. Dashi, sot është mirë të shmangnit çdo koment apo mendim që mund t'ju çorientoj. Në jetën romantike kaloni momente të bukura me partnerin dhe bëni gjëra që ju pëlqejnë të dyve. Mos u ankoni nga detajet, sepse mund të prishni mbrëmjen tuaj të bukur pa arsye të dobishme. Nëse jeni beqar, lëreni personalitetin tuaj të shfaqet dhe të bëj mrekullinë e vet. Demi, sot është një ditë e mrekullueshme për të bërë një fillim të ri, pasi ju hyni në procesin e ndryshimit të shumë gjërave që nuk ju pëlqejnë në jetën tuaj, si për shembull zakonet dhe miqt. Kujdesuni për veten që të ndiheni më mirë dhe më pas gjërat do të shkojnë shkëlqyer. Në romancën tuaj mos e vononi diskutimin që dëshironi të bëni me partnerin për të zgjidhur mosmarrveshjet mes jush. Për beqarët është koha të merrni jetën në duart tuaja dhe të mos prisni fatin t'ju vijë nga qielli. Binjakët, disa çështje të lëna pezull që ju shqetësojnë nuk do të kapërcehen nëse nuk bëni diçka, por mos prisni që gjithçka të ndodh vetë. Kujdes, nuk do të thotë të bëni lëvizje të nxituara dhe të rrezikoni në disa vendime mjaft të rëndësishme. Në romancën tuaj është koha për të kapërcyer disa probleme dhe për të folur hapur me partnerin. Beqarët shumë shpejt do të gjejnë dashurinë që kërkojnë, mos e humni guximin. Gaforia, mos u ndikoni nga pozitiviteti juaj i lartë dhe të bëni hapa të egzageruara. Përpiquni të mos veproni me nxitim dhe mos thoni gjëra që nuk i besoni, sepse mund të mërzisni disa nga njerëzit tuaj. Në marrëdhënien tuaj ndërkaq, në vend që t'i thoni partnerit që ju shqetëson, ju preferoni ta sulmoni atë. Për beqar, dita është ideale për të dalë dhe për të takuar njerëz. Luani, energjia që ndjeni sot do ju bëj hiperaktiv dhe me çdo lëvizje do mundoheni të jepni zgjidhje çdo gjë që ju shqetëson. Keni kujdes të mos merrni vendime impulsive dhe veçanërisht mos e gjeni veten në konflikt me njerëzit tuaj. Në romancën tuaj përfitoni nga dita e sotme t'i afrohuni partnerit dhe të flisni për atë që ju shqetëson. Përmes një diskutimi të mirë do e shihni me sy tjetër marrëdhënien tuaj dhe do ndiheni shumë më mirë. Beqarët ndërkaq duhet të dalin me miqtë dhe nëse është dikush që ju intereson, mos hezitoni që t'i tregoni. Virgjëresha, sot humori juaj është shumë i mirë dhe nuk keni ndërmend të lini asgjë që ta prish atë. Nga ana tjetër, mjedisi planetar ju inkurajon që të merrni vendime për çështje të rëndësishme biznesi që keni në pritje. Në romancën tuaj duhet të relaksoheni dhe mos i kushtoni vëmendje disa detajeve që ju shqetësojnë në lidhje me sjelljen e partnerit. Peshorja, dita e sotme është e favorshme për realizimin e qëllimeve tuaja, por stresi ju pengon për të arritur atë që dëshironi. Bëni një plan të mirë dhe mos anashkaloni për shkak të detyrimeve. Në romancën tuaj mund të kaloni shumë mirë nëse jeni të qetë dhe të relaksuar. Nëse jeni beqar, dita është e mirë për të takuar dikë që do ju bjerë në sy, ose që ju ka bërë përshtypje. Akrepi, sot jeta juaj shoqërore do jetë intensive me kontakte dhe diskutime, të cilat do t'ju rrisin moralin dhe humorin e mirë. Edhe njerëzit përreth jush janë më pozitiv dhe kjo ju mbush me gëzim dhe kënaqësi. Në lidhjen tuaj jeni pak të tensionuar, prandaj duhet jeni të qetë dhe mos lejoni që keqkuptimet ju prishin mbrëmjen. Beqarët ndërkaq do të zbuloni se një njohje që keni pasur së fundmi është më interesante se sa mendoni. Shigjetari, dita e sotme do ju jap zgjidhje për çështje të ndryshme që kanë mbetur pezull deri më tani. Dijeni se mund të arrini shumë nëse kontrolloni pak presionin dhe veproni me logjik. Në romancën tuaj problemet që ekzistojnë ju prishin humorin, por mund t'ju duhet të shihni edhe nga këndvështrimi i partnerit se çfarë po ndodh në marrëdhënien tuaj. Britsjapi, sot do keni lajme të mira pasi do arrini të realizoni disa plane që keni në mendje prej kohësh. Vetëm keni kujdes që të mos rëmbeheni nga entuziazmi dhe të bëni lëvizje të gabuara. Tregoni pjekuri në mënyrën se si e trajtoni suksesin. Mos i transferoni problemet në marrëdhënien tuaj. Beqarët, jini optimist sepse mund të përmbushni dashurinë që dëshironi. Ujori, sot e kaluara do ju shqetësoj pasi disa çështje që mendoni se janë zgjidhur do ju dalin në pa dhe do ju stresojnë. Sidoqoftë keni mundësi për të promovuar planet tuaja dhe për të përfunduar atë që ju shqetëson. Në romancën tuaj gjërat po shkojnë shumë mirë dhe nëse paksoni egon dhe kokëforcin, do të kaloni një ditë të bukur dhe erotike. Nëse jeni beqar, përfitoni nga komunikimi që ju jep dita për t'ju afruar personit që ju intereson.
peshqit. Këtë të shtunë që ndrimi juaj dinamik ndaj situatave ju çon drejt suksesit. Veproni me vendosmëri, me energji të madhe, por edhe vetbesim, dhe arrini t'ju jepni zgjidhje shumë çështjeve. Vazhdoni kështu dhe mos humbisni asnjë mundësi. Në lidhjen tuaj mund kaloni mirë nëse qetësoheni dhe lini pas streset që ju shkakton puna. Beqarët që keni bërë së fund me një njohje të re, bëni një lëvizje dhe do të jeni një rezultat. Mos e rini kot duke pritur gjithçka nga personi tjetër. Ky pra ishte edhe parashikimi horoskopit edhe për ditën e sotme.